ashtu si ndodhi me një person i cili ka jetu në kohët e hershme, të cilin e përmend Imam Ibnul Gjauzi rahimullah, dhe pastaj edhe Imam Ibn Kathiri, librin e ti El Bidaje wa Nihaje, e që këtu është bën një ngatrim, personi i cili e transmeton rastin quhet Ibn Abdur Rahim. Ky person është i lavdruar librat e ulemave të parë, një person i cili ka qenë ibadetgji i madh. Ndërsa Imam Ibn Kathiri, kur e transmeton këtë rast, mendon që vetë ky është personi i cili e ka bë gabimin. A dhe thot Ibn Abdur Rahimi e ka bë këtë dhe këtë, jo. Ibn Abdur Rahimi është ai i cili e transmeton rastin e një shoku ti, dhe jo që ai është veprusi i këtij rasti. Tregon Ibn Abdur Rahimi, thot ishim në një luft kundër romakëve. Dhe me veti e kishim një person, një ushtar, një musliman, i cili vazhdimisht lexonte Kur'an, vazhdimisht bante ibadet, vazhdimisht falte namaznate dhe luftonte në rrugt Allahut Azza wa Jall. Derisa thot një ditë prej ditëve e rrethum një kështjell të romakëve dhe duke e mbajt ashtu të rrethuar, ky shoku i jon u largu pak prej neve. A pra jo Abdurrahimi, shoku i ti, a u largu thot pak prej neve, dhe mendum që po shkon dikund me ndru abdesin e ti për deri sa po largohet. Ndërsa aj kishte pa diçka, sytë e ti s'kishin qenë edukuar, e kishte pa një vajzë romake, e që ato janë llogarit shumë të bukura, të bardha, që bukuria e tyre i ka mahnit shumë njerëz, në mesin e tyre edhe këtë person. Po shkon edhe afrohet nga ana tjetër, afër asaj romake, dhe i thot prej kësaj ane, si ka mundësi unë me mbrit e ti, a ka ndo një rrugë që unë me artë e ti, me qenë bashkë me ty, thot po nuk ka problem, ka rrugë, dhe cilë është rruga, thot e vetëmja rrugë, ashtë që ti t'jesh në fejnë time, se ti e musliman, unë e krishtere, s'ka mundësi me qenë bashkë, rruga e vetme, nëse edhe ti bëhesh si unë. A ky person i cili kishte bë ibadet shumë, e harroi Allahun Azza wa Jall, e harroi ahiretin, i harroi shumë gjëra, a dhe i pranoi gjitha gjëra tjera që ju kushtzuan ati. A e pranoi që ta ndron edhe islamin dhe ta pranon krishterizmin vetëm që të jetë bashkë me këtë grua. A dhe ju mundsu që të kalon ka ana tjetër dhe e pritën musliman një kohë gjatë, po ai nuk pranon të që të kthehet nga ana e muslimanve. Dhe thot Ibn Abdur Rahimi, thot e kemi pa pas një kohë të gjatë, pasi ai ishte martu, kishte bë fëmijë, kishte kalu kohë gjatë, kishte dal nga ana tjetër, thot kur e pa mi tham o ti filan, çka u bë me islamin tënd? Çka u bë me namazin tënd? Çka u bë me Kur'anin tënd që vazhdimisht lexoje Kur'an, hafizi Kur'anit? Çka u bë me Kur'anin tënd? Tha wallahi nuk mbaj mend kur gjë. Prej krejt asaj që e kam pas ma herët, përveç se një ajet ku Allahu Azza wa Jall thot: "Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin." Lakmojn ka plot prej jo muslimanve, prej qafirave, të cilët thonë sikur edhe ne kishim qenë musliman. Allahu Azza wa Jall vazhdon dhe thot: "Dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimu al-amalu fa sawfa ya'lamun." Thot Allahu Azza wa Jall, lej ata let hajnë dhe let pinë, let dëfrehen dhe let shpresojnë shumë, kanë me pa kur dalin para Allahu. A ka mundësi njeriu me ra edhe në kufër prej një gjunahu i cili bëhet shumë herët? Ka mundësi. Për atë njeriu, a mos mashtrohet, se dikush mashtrohet, për fat keq, nështë edhe ne mashtrohemi shumë, njeriu mashtrohet, dhe unë, a ka mundësi aj, ka mundësi ky, ka mundësi filani, ama unë, ja dhe vla, s'ka problem, se, a di kur jam unë i udhëzum, po a di që sa vjetë unë e fali namazin, po a di unë edhe unë, nuk ka garantë për askan, nuk ka garantë dhe se cili rezikohet për i këti haram, se cili rezikot për i këti gjunau, nëse nuk është i kujdesshëm në urdrat Allahut Azza wa Jall.